Çdo gjë është gati që nesër të marrë provimi shtetëror i maturës, pjesa e parë, dhe Komisioni Shtetëror i Maturës ka bërë të gjitha përgatitjet dhe nesër në 200 qendra të testimit, që janë të angazhuar rreth 2100 administrues dhe rreth 600 mbikëqyrës ose komisioner, do të nënshtrohen provimin shtetëror të maturës rreth 30.000 maturant ose kandidat. Komisioni ka bërë gjitha përgatitjet dhe nesër shpresojmë se çdo gjë do të shkojë në rregull. Dua të theksoj se fillimisht janë zgjedhur koordinatorët e provimit maturës në nivel komunal, të cilët ato mbi bazën e kritereve dhe kushteve që ka caktuar Komisioni Shtetëror i Maturës kanë bërë përzgjedhjen e administruesve, i kanë njoftuar me detyrat, përgjegjësitë dhe obligimet të cilat ato i kanë. Testi pjesën e parë i ka 100 pyetje dhe pjesën e dytë 100 pyetje. Nesër i kanë pyetjet nga gjuhë amtare, them gjuhë amtare për arsye se ne organizojmë maturën shtetërore në 3 gjuhë dhe gjuhë angleze si dhe matematikë, ndërsa pjesën e dytë, me 24 qershor, kanë pyetje të profesione të tyre gjatë shkollimit të mesëm. Pjesa e dytë e provimit maturës shtetërore do të mahet me 24 qershor, ndërsa publikimi i rezultateve do të bëhet me 30 qershor. Të gjithë këto aktivitete janë të koordinuara me institucionet e arsimit të lartë, përkatësisht me universitetet, kur edhe ato shpallin konkurset për regjistrim në fakultet. Ku dihet se matura shtetërore ka një prag të kalueshmërisë, kandidatët ose maturantët që arrin 40% të pikëve kalojnë maturën shtetërore dhe pajisen me certifikat. Ndërsa shkolla i pajis me diplomë në momentin që e përfundojnë shkollën e mesme të lartë, pra ato me diplomë edhe me certifikat mund të aplikojnë në institucionet e arsimit të lartë. Formati i maturës shtetërore do të jetë i njëjtë nga i viti i kaluar, do thotë në klasë do të jenë nga 15 maturant ose kandidat dhe në çdo 15 maturant do të jetë i angazhuar një administrues, ndërsa në çdo 5 dhoma të mësimit ose klasë të mësimit do të jetë i angazhuar një mbikëqyrës. Ndërsa në qendrat e testimit është i angazhuar komisioni në përbërje prej 3 anëtarëve, që kryetari i komisionit qendrës testimit është kryesisht nga Ministria e Arsimit, ndërsa 2 të tjerë, një vjen nga shkolla përkatëse dhe një vjen nga Drejtoria Komunale e Arsimit. Pra i kemi bërë të gjitha përgatitjet, prandaj edhe shfrytëzoj rastin që të gjithë maturantëve, administruesve, mbikëqyrësve të ju përmbahen rregullave, detyrave dhe obligimet të cilat janë përcaktuar. Ato janë të njoftuar me flet paloshe, e dinë do të thotë nëse bëjnë veprime jashtë rregulla, përkatësisht jashtë udhëzimeve administrative, ndalohen, mund të humbin deri në një vit provimin e maturës shtetërore, ndërsa për administruesit janë masa duke filluar gjoba nga mjetet deri në masat më të rënda.